Përshëndetje të onëve, mirë sërdët në një video, në një vlog, Motis këna bo vloga. Para se me këqyrë që të vlog, shkoni bo një like-in edhe linkin e kini në description channelit Hamzës, ku bon live stream gjithë ditë. Bama një follow në Instagram amelandrajn.do edhe në TikTok gjatë qysh amelandrajn.do se e na të e djek. Tash për momentin jena të shku të qeni, nuk i kom po që një mujë ditë e kina qunë shpi tjetër. Po jom të e prit Hamzën djema, kur vjen Hamzë... Qëka të e? Ku e i ti shu? Së kam i jetë. Qërë si e ish? Kom flet. Ku ki flet? Jartë. Unë të prit shu që gjithësore? Ja djema e na i bashkë jo, ke veqin të rehë. Shijem poshtë të qeni, djema. Lusi. Mshele që atërë se du me të shuqë su. Mshele, mshele. Shiso u boj. Ej, apo më gje. Apo më gje. Mshele dherën. Hajde nga pak. Hajde nga pak, ec. Hajde. Po delë, po dhe se ti pak. Jo, jashtë, jo. Që shumë sua. O, ma, o kam i qky, kam i qky. Usi! Që është farëve ti qky? Ma kam kërkë. Hej! Hadi ko? O, ti e ti skin, i skin. Jo, breve që lenë dhe të bënë qka dërnë. Kape, Usi. Kape. Kape, së kape probleme. Hej! Hej! Nalë që i së rriqë. Di qka ka marë erë që ty. Usi! Urt. Nga, nga pak dhe të masakrojnë. Usi! Hej, qa ki? Qysh ju kanë drejtu veshte e? Qysh më mi a fu të shurë pa i vece e qëtu as po gjemë barën nga të neve? Usi! Usi! Usi mërtet, pa lojnë. Po, ti me qatë zojë tute dhe arushën e tute, li moqë. Hajde, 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 hajde. Së më gëzëve brekë, më së më kafshën. O! Që së më borë, e? Që më së më borë? Halë, ako më rritë. E, i që e di më, re? E, që shme? Ata më... Kër ka arshë atërë? Ata më shëllim. Shëllim? I pa që ki një, një trenerë ka të meci. Ha, ha, për kërk, kërk. Kërk të tre! Usi! Re, nësë mërtet. Po s'ke në vërë... Po duhe që saj! Usi, u kënoa që shtu mbari, a? Qëtu e paske bo mu të krejt. Usi! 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 Usi, a! E hongre, ta? E hongre? Usi! Mama, o më zbërta... Po mos bërtit, po mos nga, po mos nga, mos nga, veç ndalju, mos nga, mos janë do mendjen, kur si janë do në mendjen. O ka hanë rojet. O pa qikat, si në mranda, shti në mranda. Po a? Po dhe hajtë. Taj me heqëm ti. Hajtë. Hajtë ti mranda. Hajtë lusit, hajtë, hajtë. Hajde, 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 na, hajde. Hinë mranda, hinë, hajde, hajde. Mësherë dhe, mësherë, mësë mësherë krejtë, mësë mësherë krejtë ashtë. Rrë, rrë. Ja, sa jo. Qërë e tashë këtë najlonë qësu? O, qëta përke. Po, menjera, menjera, heke, heke. O, a. Hajde. Qëta krejtë me? Po, heke qëto. Qëto? Heke qëto dy drune edhe qëto e qële najlonin. Qële? Sa më koronë. Se me qëtë. Qëre se dëna me ngarku qëta drunë në mranda në ngepeka. Për menon të se të ko marrë unë t'i veç me nejë qëtu. O, sa i me e qëmë t'i me bo video dhe mi marrë. O, e që fretë. Hamza. A, e din t'i kur i bojme në qëtu vetë, latë qështë zbutësh. Ska, ska, ska. Jo, këtë. Jo, këtë. Kamen. Kapi. Marimonga qështu. Qa të bënë marimonga, të hanë borë Spider-Man, shko në shpi ma letë. Të tu në gjithë në për bandera, se s'ko banesa këtu. Qa ashtu, qa, bravo. Hajde se s'ko që ka me dollë. Përveç gjepë një. Hajde. Më s'ka po mund ngarku ma shumë se rëndi ki.
problem mjë se kur i kena qitë tonë këta drungë në shumë gjepek, ka plut kësi buba e marimonga, e të na mundën me na këcy në vesh adika. Dema nuk dje ju ka ndodh juve, apo të ndodh ti kur përnë kështu kur ka buba mu të kru trupi. Ja. Që shboja, a? Jo, ti. U povëlla. Edhe flokt po ndodhë mu më kru aty. Qa po kjesh? Unë alo me njeme me nënë se kom flok e i ndrej që ka njeve. Femnat ma plus 18 në dëmët e unë. Femnat plus 18 dëmët e ti? Qa po të vynë ato? Ka shkoj me stash. Deri një vend qëtu, shpejt e shpejt. Qërë një magic trick? Qërë? Qërë? Magic trick. Nizet grad u knaqem. Djema, falem derit për supportin që pëma bëni e kena tranu channelin me ci e kena bo krejt tjetër dimension. Shumë me hec mirë, po më pelqen që shpohec edhe kur po më pelqen që shpohec channeli edhe që po më supportoni kom vullnet me bo video edhe që e di që s'ka shumë pagesa kom vullnet me bo video i shkrejt marë cigare që krej qëta që shkojnë me bo piknik në Rugovë ose dika, jo në shkatru së matë nëaj natyres. Këqëni, së mundin me pa mirë. Sa timi është aty. Që kjo qëtu? Që po shijet bardë? Që po vrejet, që kjo qëtu? Kjetë është tim, flakë. Atë kujtohet kërë konë challenge me asë i letër me bo kiksa. Prejt, atë kujtohet. Challenge me bo kikëta. Sa i ki bo? 3, ha? Ti as me top së mund shma shumë. Ja, ja. Moj, me papuqë e zdi. Shemë me papuqë. Haj, me të majten, mojsh me shti që ka dush ki. Bombe. Haj. 3 euro i ki. Bombe. Haj. Bombe. Jo pja ty, që të afroj. Të afroj. Haj. I kam presht. Kur së mundësh? Po valojnë, veç hajgore. Që të kjerë ka pas zjetë? Që ta shë ka blekë të kje traktar? Vabët! Kërëmësi! Jo, ato me prekë, ta shë me të thonë me prekë, ato së mundësh. Hajt pishujt me të majtët mujsh me prekë që ta. Shërë me shtia të venda. Hajt! A thash se s'mundesh. Edhe plus e ki ma let. A di që shdojsh mu bazu? A di që shdojsh mu bazu? Pi qësa i karike, në të karike veç mundohë mishtimi disë edhe e prek zezën. Haj. Po e shtin shtume, haj. Qa këshyre, karike. A, karike, po. Qe e shtime t'jathën, mi që t'i shi t'i. Prikoj, haj. Ku do m'jarë gjitë ti qëto 3 euro, kur si t'u dalë? Fortnite. Haj. Pishtush. Kosh, ti pishtujt me shtrimet që t'ja? Hajt, zot. Hajt. Moa, bre. Po, me dora, mu ish mja qëllu qësaj shqipke s'ka dushki. Që që qësu? Shqipke s... Që që kjo që është, që që... Po. S'ka sa shqipke? Qëka është? Druf. E ajo, aty ofër? Që e vogla? Jo, që kjo që është, që jem, tu jem bajt stubi, që ka është stubi? I hekrit. Jo. Qushas, a ka na i stub të hekrit aty? Stub të hekrit, apo shë? Jo. Po. A s'me shë, ha? Jo, afro edhe pak. Po, e në po të le. Shfarë, nuk, ha, prishë t'i qka atje. Ja, atje mos provo. Po me dorët. Po ti shfar dorët i shtranë tje e gjunë atje. Që kejnë kur t'ma thënë këta e? Më zhuj se p'ma thënë gjumin. Që shurëdzu nuk mujta me nxiru e. Jena më shëllë djema vloga s'kini po moti kështu që sëtë e kini një vlog. Më zhuj mu. Ma! A je budal ti se krejt vishnjë të në... I, hecim rënë.